Shëndetje shikues të nderuar të televizionit Shenja, jeni me emisionin Relax për të biseduar mbi grupet letrare, të cilat mund të jenë nxitës për të për shkrimtar të rinj, faktikisht, ose edhe për të që të rinj të në një farë mënyre të krijojnë një farë kulture për të shkruar mbi shkrimin, por edhe mbi leximin gjithashtu, sepse në fund fundit nëse nuk lexon edhe nuk mund të shkruash. Krimi i grupeve letrare jo gjithandej ekziston, pra në shkollat e mesme kur bëhet fjalë. Ne kemi ftuar dy nxënëse të shkollave të mes, të shkollës së mesme ekonomike Arseni Jovkov, të cilat janë pjesë e grupit letrar të kësaj shkolle. Bëhet fjalë për Majlinda Çilafin. Përshëndetje Majlinda, mirë se erdhe. Dhe gjithashtu Fedan Mehmedin, mirë se erdhe Fedan. Njëherë do të fillojmë me ty Majlinda, më trego kur është krijuar ky grup letrar? Atëherë, grupi letrar në shkollën ekonomike Arseni Jovkov, për herë të parë është themeluar në vitin 2010, ku atëherë do thotë ky vit ka qenë burim i grupit letrar në këtë shkollë, ku vlen të ceket edhe themeluesja e parë që e hapi këtë grup letrar dhe që na frymëzoi të gjithë neve, ajo është Arlinda Baftiu, të cilën shfrytëzoi rastin edhe të përshëndes. Do të thotë këto kanë qenë fillimet e para të grupit letrar. A ka pasur interesim që atëherë për të kyqur nxënësit në këtë grup letrar? Po, mendoj dalimet, do të thotë për dalim prej atëherë dhe tani, mendoj që atëherë ka pasur edhe më shumë interesim si dhe më shumë cilësi për dalim, do të thotë nga tani. Nga tani, ashtu. Fedan, ti prej kur je pjesë e këtij grupi? Po, ky grup letrar pas rithemelimit, do me thanë, këtë vit, është rithemelu gati një muj, unë prej tash kam fillu të marrë pjesë. Me njërë pas rithemelimit. Po, gjithsesi se do të përmendim edhe atë pjesë që grupi është ka pushuar së funksionori, por mi përmend Majlinda aktivitetet e para të këti grupi letrar. Si pas informacioneve të cilat i kam marrë, gjatë asaj kohë kur është themeluar ky grup. Vërtet aktivitetet cilët janë organizuar atëherë nga grupi letrar kanë bërë bujë të madhe gjithandej. Ka qenë një organizim shumë i madh në këtë grup. Vlen të ceket një nga aktivitetet dhe organizimi që është bërë atëherë ka qenë flaka e janarit, ndryshe do të thotë organizim i dedikuar për shkrimtarin Jusuf Gërvalla. Përveç kësaj do të thotë grupi letrar ka bërë edhe takime të shumta me autor të ndryshëm, janë organizuar edhe programe të ndryshme kushtuar do të thotë festës së 7 marsit, 28 nëntorit, ditës së alfabetit e kështu me radhë. Do të thotë gjithçka organizime do të thotë në sferën e letërsisë, përveç kësaj kanë organizuar gjithashtu edhe gara, po ashtu edhe brenda muajit janë zgjedhur edhe është zgjedhur në fakt edhe referati më i mirë i grupit letrar dhe ai referat është lexuar do thot në përgjithë klasat në shkollë. Fedan, ti je pjesë më njëherë pas rifillimit, në fakt të dyja jeni pjesë më njëherë pas ri funksionimit të këtij grupi. Ti ke marrë pjesë me shkrimet e tua ose ke dorëzuar shkrimet tua në këtë grup? Po, fillimisht edhe antarësimi më këtë grup ka qenë shkak do me thënë që jam në antarësu ka qenë edhe eseje që i kam shënu, kam pas interesim të madhe dhe kështu kam vendosë që shënë edhe ma ndej. Nuk kam qenë edhe që interesume në këtë sfejlë të rësis, po për shkak se mendimën e shëqëri, do me thënë me sugjerime që mi kam bo ato edhe kam marrë interesim më të madhë këtë sfejlë dhe kam fillu me shkut edhe eseja tani edhe më shumë. Majlinda, ti nga që je edhe le të themi kështu iniciatorja për ta ri vënë në funksion këtë grup. Si erdhi deri tek kjo ide? Po, atëherë, do të thotë, kam qenë antare e grupit letrar, që do të thotë kur isha viti i parë në shkollë të mesme. Gjatë asaj kohë, do të thotë, kam qenë pjesë apo antare 2-3 muaj, pas taj pushoj së funksionuari. Dhe gjatë asaj kohë, dëshiroja shumë që do të thotë të përvetsoja këtë sferë timen. Dhe pasi që pushoj së funksionuari, nuk e shihja vetën të gatshme që të arrit themeloja në atë kohë, pasi
pritja që të përfitoj më shumë në këtë sferë, pastaj të marrë iniciativën të rithemeloj. Kështu duke marrë më shumë informacione vitin, pas që kryta do të vitin e parë, vitin e dytë, edhe me ndihmën shumë të madhe të profesoreshës së gjuhës shqipe, profesoresha Asanija Ismani, ajo shumë na ka dhe, personalisht më ka dhënë shumë mbështetje në këtë sferë dhe më ka ndihmuar do të shumë. Pastaj, pasi e pash vetën të gatshme tani në vitin e tretë, mendova që të marrë iniciativën dhe nga gjithë ato kontakte që kisha me shoqërinë, shija që vërtet ka talente dhe ka shumë talente do të thotë në këtë sferë dhe shija vetën si e ndija si përgjegjësi faktikisht të marrë këtë iniciativë për ta rithemeluar. E kush që në arsyet që undalë të funksionuar i ky grup, edhe pse në fillim përmende që ka pasur një interesin të madh nga nxënësit për të qenë pjesë e grupit? Po, e mendoj se një ndër arsyet ka qenë edhe organizimi, them pak sa i dobët, se kur tjetë një organizimi më i mirë, do të atyre kryesisë grupit, ajo merë edhe buj shumë më të madhe dhe organizimet janë shumë më të mdhaja. Mendoj se një prej arsyet ndoshta do të të ka qenë edhe organizimi i dopt. Edhe pse interesimi, si që thash më par, ishte i madh, mirë po ja që pushoj së funksionuar i atër. Fedan, ti ke shkruar më par për para se të kyqesh të ky grup? Po, kam shënu edhe më herët, po gjëra do me thënë esejt, po e zi që i kam shënu, vazhdimisht kanë bejt do me thënë dosjen time, se një histori ose një e kalume në shkollët që ta mbaj si kujtim. Fillim e shte falemdrejme dhe Majlindën që ka qenë edhe iniciatore, se grupi që ka qenë prej maheret ka për shumë shpej prej, që do me thënë që nuk funksionan, ka një kod gjatë gati 2 vite, edhe ne nuk kemi qenë shumica të antarësun, faktikisht nuk e kemi ditë edhe që egziston e grup letrar. Edhe si viti parë nuk kemi qenë shumë të informu, edhe shkrimet në kanë bejtë gjithë sësin dosje, nuk kemi mund askon që t'i shpalosim diturit ose një uri që i kemi lidhje me artin, letrar. Në kështu në kam fillu do me thanë me shënu vejpra, duke i tregu shoqinis, edhe kështu kanë marë buj matë madhe vejpra. A kanë zënës për shëmbull të cilët janë të kyqur aty edhe që më parë nuk kanë shkruar, ose edhe thjeshtë aty kanë zbuluar se ato mund të shkruan? Po, ka pas. Në fillim kanë qenë vetëm si antarë, si pjesë marës ose si aktivistat thjeshtë, po kur ne kemi fillu me i ledzu esejt, kur kemi fillu me i ledzu poezia, ato vetëm si janë frimzu edhe kur e kanë marë lapsin, kanë pa që edhe ato kanë diqka dhe din, do me thëmë kanë brenda në shpirë, diqka në ndin që mund dhe kanë dashuri për artin letrar. Edhe kështu kanë fillu edhe shumë zansë atjerë, që besoj që kemi një generat mjaftë e pasur në lidhje me në këtë sferë dhe kemi me pasur sukses shumë atë mirë në të ardhme. Gjithësësi, shpesoj. Majlinda, qëfar aktivitetesh ju kënë realizuar me njerë pas rifilimit? Do thotë si hapë të parë që i morëm neve si grup letrar, ishte fillimisht atë orën e parë, apo më lidhjen e parë, ishte që fillimisht të frymëzojmë ato aktivistët, të frymëzojmë dhe t'ua tregojmë atë rrugën se si t'arrijnë deri tek pjedestali më i lartë në këtë sferë. Dhe me njëherë në lidhjen e ardhshme ne vendosëm që për hir të festës së 7 marsit të organizojmë dhe një program kushtuar do thotë kësaj feste. Dhe me njëherë për 2 javë neve jemi bërë gati do thotë të hënën të realizojmë këtë program. Dhe do thotë këto janë si fillime kyçe. Përveç kësaj do thotë interesimi ka qenë mjaft i madh i antarëve që të dorëzojnë deri tek unë shkrimet e tyre dhe që t'i postojmë në webfaqen e grupit letrar, po ashtu edhe në fanpage-in në Facebook, ku edhe një numër i madh ka që i lexojnë shkrimet e tyre. Në momentin kur Marti lexoj shoh se secili jeton në një botë të veçantë, secili ka një imagjinatë të tyre dhe pse jo do të thotë t'ju jepe kjo mundësi edhe më herët neve si nxënës, na jepe mundësia do të thotë edhe më herët. Vërtet do të thotë arti është një dritë që e ndriçon errësirën. Dhe besoj që së bashku deri në këtë kohë që do të jem do të thotë në shkollë të mesme, do të mundohem që
Si thot, me gjithë mishë shpirt kontriboj, dhe thot, për në dobi të shoqërisë. Ju uroj sukses për këtë. Fedan, sa shkrimet dhe çfarë lloje poezimet e për e se keni dorëzuar, njëkohësisht edhe kur ku e merrni atë frymëzimin ose le të themi motivin për të shkruar ndonjë temë të caktuar? Deri më tani zakonisht kam shënuar shumë esej. E, si frymëzim zakonisht, gjenerata jonë më shumë është nga rrethina, nga shoqëria, nga gjëra që njerëzit ju ndodhin jetën e përditshme. Mu personalisht, zakonisht më frymëzojnë gjërat personale të jetës time, ashtu edhe kam shkruajtur edhe esej, po deri më tani kam arritur vetëm një ta postojm në web faqen e grupit ton letrar. Si thash, frymëzim zakonisht njeriu e ka ambientin njëtësor, rrethinën, shoqërinë, gjërat që i ndodhin në jetën e përditshme. Po në grupin ton letrar zakonisht bujë më të madhe ka marr si temë interesi, janë frymëzuar nga gjërat të ndryshme në jetën e përditshme që ju ndodhin, nxënësave dhe aktivistave ton shoqërisë. Ti ke edhe një ese me vete, nëse më gaboj, të cilën e ke shkruar, pas pak ndoshta do ta shohim se për çfarë bëhet fjalë. Por njëherë Malinda do më tregosh se si organizoheni, sa shpesh takoheni në grupin letrar, a janë të përfshirë edhe profesor në këtë, për t'ju dhe ndonjë ide, por nuk e di. Po, do thotë e kemi formuar një strukturë të grupit letrar. Do thotë strukturën e kemi do thotë edhe mentore profesoreshën e gjuhës shqipe Sanie Ismani. Përveç kësaj do thotë kemi kryetar, nën kryetar, kemi grupin mbikëqyrës apo këshillin mbikëqyrës, i cili përbëhet prej 4 anëtarëve. Anëtarët janë prej secilit vit do thotë nga njëri anëtar prej vitit parë deri në vitin 4. Gjithashtu kemi edhe sekretare. Ky është ai grup do të që merret me gjithë mbikëqyrjen e grupit letrar. Organizimet do të thotë fillimisht vendosen dhe idetë jepen në kryesi, pastaj i shpalosim deri tek anëtarët dhe miratohen nga ato. Kemi përcaktuar ditën e takimit çdo të mërkurë, do të thotë për çdo javë ne si grup letrar takohemi dhe që të gjithë shpalosim idetë, i japin do të thotë i dorëzojnë shkrimet e tyre, përveç kësaj do të thotë japin ide për ndoshta edhe takime me autor të arshëm. Gjithçka do të thotë në sferën e letërsisë, për plane që do të kemi, plane të afatshkurte si dhe afatgjate të grupit letrar. Është mirë i organizuar dhe keni madje edhe profesor që ju ndihmon. Fedan, do doja ta shohim në fakt si titullohet edhe eseu yt, të cilin e keni publikuar edhe në faqen tuaj në Facebook. Për çfarë bëhet fjalë në këtë temë? Në këtë esej kam bisedu, në fakt kam filluar me shënu një herë një temë të cilën kam dashur me bazuar rrethanat dhe me fatkeqësi që po i ndodhin botës. Po zakonisht njeriu kur fillon edhe habitet në fletën e barqës, zakonisht duke fillu me shënu edhe zakonisht fjallë s'kanë barim. Edhe kështu përfundimin e gjitha vetën kritësisht dikun tjetër, ku mori edhe një kohje kritësisht tjetër, ajo se si fillova ta shënoj, por interesimi ka qeni madhë. Edhe pse nuk e kam shënu, do me thonë, aqë nuk i kam përkushtu vëmendje kur ishën e esejt ose poezit ose pa marë parasysh, po zakonisht më dalin shumë të sukseshme, që në fillim para se mi postu ose para se mi au tregu shoqëris, zakonisht shkoj edhe njerë edhe me profesoreshën e gjuhës shqipe, të cilën e kemi edhe mentore të grupi, konsultojmë edhe njerë me atë, në këshillon për gjërat ndryshme, po kjo tem që e kam shënu, ka qenë për sëmundjen, është bëjë për sëmundjen në një vazë dhe për rrethina që i ka ndodha saj, njëtën e përdiqme, si ka ndiku sëmundja ta jo. Bëhet fjalë për ndë një histori të vërtet, ose thjesht është një... Ilustruar. Ilustruar, është një imagin... Një imaginat, po. Mirë mund ta... Dhe të është të shojmë se... Si... Një mëngjes. Edhe sot si çdo mëngjes e gjeta veten në dritare duke shikuar gjendjen e njerëzve poshtë ndërtesës time. Kush po grinde e kush po buzqeshte e nga më të fuqishme zëra ishin ata të fëmijëve. Edhe këtë mëngjes çdo gjë ishte në rregull, nuk po mungonte asgjë, saqë edhe ëma, si çdo mëngjes, në momentin kur unë po futesha në mendime thellësisht, ai më trokiti në derë dhe më ftoi për mëngjes. Po këtë mëngjes nuk isha e uritur.
Në ëndër kisha parë atë që çdo herë dëshiroja të shoh. Një det të pafund. E ndodhi se nuk doja të prish imagjinatën, nuk i theva përgjigje as të ëmës. Nuk i kisha vërejtur se sa i mërzitur ishte ajo. Si po i dridhej zëri, e syti kishte të mbushur me lot. U afrua më përqafoi fort pa i treguar mërzin që kishte brenda. U hidhërova shumë, u friksova. Në atë çast, nëna u friksua gjithashtu. Me shumë keqardhje u largua nga dhoma duke më kërkuar falje. Pas disa qastesh, kur unë po zbritja nga shkallët të mëngjes, dëgjova zërin e lajmeve. Nuk po tregonte diçka të mirë, tash më isha e sigurt. Po tregonte se tani më as toka nuk po i mante njerëzit, e ata kishte filluar që edhe deti t'i sjellë të pajetë. Atë shumë u tërbova kur pash në televizion trupin e pajetë një fëmije, i cili ishte i shtrish si kur tjetë në gjumë. Pa e vërejtur, filluan të me pikonin lotët. Dola në lagje të luaj me fëmijët, e por se e hapa portën, zëra nuk dëgjoheshin. Jashtë nuk ishte asnjë njeri, të gjithë ishin fshehtas, po shikonin nga dritaret dhe zëri i lartë i lajmeve nuk mungonte. Por të gjitha u zhdukën, kur në skaj të lagjes u paraqit një veture zejs, nga cila zbrit të njerës të armatosur. Nuk gjeta kohë të hapë portën dhe të futen për sëri brenda. Në kraharor ndjeva një dhimbje të madhe, si kur diçka nuk me lejon të merja frym, ndjesha si kur ponotoja në det. E nga një skaj më priste fëmija i pajet. Eja, të lozim bashkë, më thoshte. Valet e detit sa vinin e bëheshin, më të më dha e më të më dha. Në atë qas, dëgjova zërin e nënës time. Edhe ajo ishte e zhytur në det. Më pas, edhe shumë njerës të tjerë të njohur pash. Asa shumë desha të shoh detin të pastër, duke lundruar anije, e jo trupa njerëzish. U zgjova pas disa ditësh. E gjeta vete në spital. Nuk isha fuqi as pak të flisja. Ktheva kokën dhe pash nënën time të shtrira fërmeje. Në mendje më kalonin miliona pyetje të pakuptimta. Dëshiroja të flisja, por nuk mundesha. Derisa e pash nënën time që hapi sytë, e më pas u afruan të gjithë familjarët a fërmeje. Pas një kohe, kur unë dola nga spitali, fillova të dëgjoj ca fjalë për nënën time, ca fjalë se isha e sëmur. Dëgjova kur po thoshnin për nënën time, besa e grua e fort kishte qenë. Eh, të tilla janë nënat, për fëmijët dhe jetën e tyre e japin. Derisa një dit, u afrova që të shikoj vete në pasqyrë. Kishte kohë që nuk e kisha parë vetë fytyrën time. Fillova nga dalë të afrohem drejt pasqyrës dhe të heq kapelën nga koka. Pas që nuk isha flok, fillova të qaje të ulëri. Për sëri edhe në këtë moment u gjeta në përqafimin e nënës. Kjo ishte hera e fundit kur e përqafova atë. Ishte hera e fundit që më përkëdhele. Hera e fundit që unë arrita t'i them nën. Pas atij momenti unë gjeta vete në një kopsht të pafund me lule, të cilat nuk e kisha parë kur më parë. E lules më të bukur që gjeta në kopsht e quajta nën. Ndonë se asa jo nuk e zëvëndëson të bukurin dhe busqeshin e nënës time. Tash më kuptova se nga jeta nuk më largua njerëzit armatosur, por vetë së mundja ime. Kuptova se njerëzit nuk ishin larguar nga lagja sepse kishin dëgjuar që do të na vrisne, por sepse kishte filluar të bjershi. E mua në kraharor nuk më plagosi as kusht, por më plagosi ndërgjegja që kisha mërzitur nënën time. Tash më çdo gjë u bë qartë, por ishte tepër vonë. Derisa unë po vrapoja të vi në kopsht, e lash në nëntime duke qarë. Ishte era e parë që unë asaj nuk arrita t'ja fshi lotët. Një shkrimi dhimshëm, me gjitha të sigurisht që duhet këtë mesaje brenda vetës, cilët janë ato mesaje që ti ke dashur t'i dërgosh për mes këti shkrimi të ndin? Fillimisht kam dashur të dërgoj mesajin për nënat, e pasi që tani po afrot edhe festa e 8 marsit, prej tani po ja urej nënave festën e 8 marsit, ndonë se nuk ka di që duhet të kushtuar nënave, është jeta që duhet kushtuar atyre, por edhe pse së mundja, zakonisht paraqiten të shumica, ato janë pjesë e jetës që duhet t'i përballojmë, edhe gjithmonë është nëna ajo e cila në frymëzon, në përkrah, është gjithmonë na fërnesh. Unë këtë mesazh dhe këtë seja u kam kushtuar nënave, edhe pse bëhet fjalë më shumë për sëmundjen, kam kushtuar personave të cilët ndjejnë dhimbje më të madhe e sigurisht atyre të cilët rriten pa nënat e tyre. Rregull. Mesazh i bukur, gjithsesi se duhet për herë ti respektojmë
nëna tona, prindrit. Njëherë do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe kthehemi sërish në studio për të diskutuar akoma mbi grupin, antarët që ka brenda. Edhe kthehemi sërish. Jemi rikthyer në studio, shikues të nderuar, për të vazhduar më tej. Majlinda, sa antar ka grupi? Letra. Po, tash fillimisht do thot në grup kemi diku mbi 30 antar, të cilët janë prej të gjithë viteve, më pak do thot kemi të vitit të katërt, nga që tani rifillimi u bë pak si vonë, do thot nuk u bën fillim të vitit, e tani ata janë të angazhuar, i kanë ato angazhimet e veta. Mirë po, ja që ajo që më bëri të habitem është që interesim shumë më të madh kanë edhe vitet e para. Ato kanë mbajnë shumë përgjegjësi për atë çfarë ju jepet si detyrë dhe shihet që kanë shumë interesim. Dhe numri më i madh do të përfshihet prej viteve të para, por nuk mungon gjithashtu edhe nga viti i dytë dhe i tretë. Më të rohë që i vëmendjen kjo vitet e para që përmendët, janë më të angazhuar dhe mendoj se si zakonisht ato janë pak më të ndrojtur, se mos po gabojnë, ose sa t'ja marin ndoshta ulbën. Po ashtu do të të vlenë të ceket tash në programin e parë që e kemi të hanën për 7 marsin. Kemi një numër më të madhë do të të prej viteve të para. Shi që kanë talent për të recituar, do të të i kemi angazhuar që të recitojnë poezi, mirë po në fund kur e recitojnë, a e bëra mirë, si e bëra, më këshilo, do të të shumë janë dilemë dhe ende vetëbesimi nuk është krijuar të ata. Andaj, gjitho herë edhe na drejtohen neve që ne t'ju ndihmojnë sa më shumë që të përvetësohen. Sigurisht që kur je fillestare ke atë pak problemin, pastaj kur kalon në vitin e 2-3 mendojnë që ke, dhe në fakt është fillon një, të kesh një farë vetëbesimi, si e përmendje dhe ti. Me gjitha të përmendje që janë dikun 30 antara, janë të gjithë angazhuar me diçka ose ashkruajnë të gjithë ose disa prej tyre? Po, të angazhuar janë gjithë për të shkruar, po ashtu e patëm, do të të para dy jave, i angazhuat gjithë të grupit letrar që qënun nga një esej për 7 marsin, që do të recitohet do të të për programi, dhe të gjithë kishin pruar do të të esej që i kanë shkruar, dhe në fund e përgjodhëm si një ndër esejt më të mira që do të recitohet të programi. Ato vazhdimisht do të të shkruajnë, vazhdimisht deri tani do të të për 4 javë që është rithemeluar, gati se cili nga 3-4 esej apo poezi ka ndërruar, do të për se cilë njavë, ato vazhdimisht shkruajnë dhe shihet që përna servojnë neve shumë gjëra. Dhe përveç kësaj, do thotë një pjesë tjetër, janë të angazhuar si recitator, përveç që meren me shkrimen në grupin letra, gjithashtu neve kështu përzjedhim edhe në zënës të cilet janë të prirë për të recituar. Ju, Fedan, jeni të angazhuar me diçka në kuadër të aktiviteti që po e organizoni për 7 mars? Po, për këtë aktivitet, që do me thonë, kryetarja e grupit Majlinda, edhe pse ka formu vetë grupin, gjithmonë është në komunikim me neve dhe nuk merë vendime, do me thonë, të cilë pa u konsultu me gjithë grupin letrar, gjithë do të mërkurë në gjatë mbatjes mledhjeve, kështu vetë grupin letrar kanë dhënë propozim dhe onja moderatore në program, që do të realizohet të martë, të hanën. Majlinda, grupet të këtila, a kanë për shkolla atyra të mesme? Sa kam dëgjuar dhe thot kushtimisht funksionojnë, mirë po nuk po shoh që po organizojnë diçka që të ndëgjojnë, ne ti ndëgjojmë ato. Kështu kam dëgjuar që ekzistojnë, mirë po nuk po ndëgjojnë me ndonjë aktivitet apo diçka. A ju keni plane që për shembull të keni bashkëpunime me ato grupe nëse eventualisht ekzistojnë, apo formohen grupe të reja t'inicioni?
E kemi diskutuar këtë me antarët e grupit letrar që në vazhdimësi do të të bëjmë edhe bashkëpunime me grupe tjera letrare në përshkollat tjera do të qytetit Shkupit, po pse jo edhe të zgjerohemi edhe më tej. Mirë po, tani fillimisht duhet të shohim se a ekzistojnë faktikisht grupe letrare, por në vazhdimësi do të shohim edhe pse se cili kemi shoqërinë për se cilën shkollë dhe do të marim ne si iniciativë që të themelohen pse jo edhe në për shkolla tjera letrare dhe që bashkarisht të kryojmë edhe më shumë në këtë sferë. Fedane, me qënëse edhe ti e antare, edhe pse Malina është kryetare e grupit, gjatë diskutimeve, qëfar idesh janë hedhur për të realizuar në të ardhmen do një aktivitet përveç festës që pritet të... Po, ka pas ide të ndryshme prej antarve të ndryshme të grupit letrar, si aktivitet fillimisht pasi që 7 marsi është festa me për afërt tani, atër është marë si kjo si program fillestar dhe më kryesor për të cilin përpunojmë, kurse në vazhdim ka idej të ndryshme. Vazhdimisht në gjdo më ledhje se cili shprej idej të veta, se cila idej më i mirë se tjetra, e kështu nuk mu me përgjithë se cila idej ka mu realizu më para, po kemi në plan që pas këti programit të realizime edhe një akademi për kujtimore, të cilin do t'ja dedikëm do një antari të qytetit të Shkupit. Kështu më pas ka edhe gara të ndryshme, e punimet ndryshme, që vazhdimisht të kyqen edhe vitet e tjera dhe sidomos dëshirojmë që të antarësoj më tepër të kemë, do me thonë, dikim më të madhe dhe antarë të vite dhe nëzënës viteve dyta të ketë antarë të grupit e tërarë, përshka këse ato vetëm se janë pasardhës, për arsye se gjatë rithemelimit të këti grupi letrar, si tradit vetëm se ka qenë që kryetari grupit zakonisht jeti viteve të trejta. Dhe në kështu për i frimzojmë ata dhe për i fusim më shumë në për projekte, duke i frimzojmë më tepër që këj grup letrar të mos pushoj për sëri dhe mos të rithemelohet për sëri. Dhe do me thënë tjetë dikush një viteve të dyta, të cili për sëri do të i refrimzoj dhe do të bëjt kryetari grupit pas Majlindës. Majlinda, qëfar përveç recitimeve do të ketë në këtë aktivitet që pritet të realizoni tani? Do të të fillimisht do tjetë një esej kushtuar 7 marsit, pasaj gjysa tjetër e programit do t'i kushtohet autores nga Shkupi zonjës Puntorie Muqa Ziba. Do të kemi një dokumentar për autoren, për bagazhin e saj në sferën e letërsis. Më pas do të kemi, do të recitojmë edhe poezi që i ka shkruar vetë autoria, ku ne si grup do të kishim të vështirë të përzgjedhim edhe poezi që do të recitohen, nga që ka një bagazh shumë të madh dhe që në këtë sferë është them gati apo perfekte. Përveç kësaj e kemi edhe dialogun, një dialog që e ka shkruajtur vetë autorja, një dialog që se cili e sheh vetën atje, titullohet Lypsar Lajkësh, sidomos do të thotë për rinin, për kohën tonë, është një tema aktuale. Pastaj, do të kemi edhe një fjalim nga autorja, më pas do të vjon edhe një pik muzikore, që i kemi përzgjedhur si këngë Bareshën, do të të përgjësi, kjo do të jetë programi. Është interesante se me gjitha të keni ftuar një shkrimtare, e cila jeton sot, sepse zakonisht e kemi të tilë jemi që kur nuk janë më, shkrimtarët atëheri i rrisim shumë lartë, ose pavarësisht dikush tjetër, nëse largohet diku jashtë dhe arrin, atëherë ne fillojmë, a kjo është një ide mirë që ju po e ngrisni ato edhe tani, por në fakta jo është vetë e ngritur, po mendoj... Bashkëpunoni me shkollat të tjera për të këtila evenimente, të bënin ndë një eveniment të përbashkot me nëzënës tjerë për patronaje apo diçka të tjilë? Bashkëpunojmë, po. Për shembol, në shkollat në ka themeluar edhe një grup tjetër që është bezakonisht miret me mbrojtjen e drejtave të nëzënësve të shkollës tonë, është Unikodi.
Ai bashkëpunon zakonisht më tepër, po edhe ne bashkëpunojmë me Unicode-in, jemi të njëjtë nxënës të cilët jemi të angazhuar edhe në Unicode, edhe në Unionin e Nxënësve Shqiptar, dhe bashkëpunojmë, donse Unioni i Nxënësve Shqiptar bashkëpunon me të gjithë gati se të gjithë Maqedoni, ka domethënë se janë gati në të gjitha qytetet. Bashkëpunojmë edhe me shkollat e tjera, jemi në përgatitje të një, pasi që jemi në përgatitje, domethënë të Akademisë për Kujtimore, mendojmë që të bashkëpunojmë me një grup letrar, që ndonë se dëshirojnë të bashkëpunojnë edhe zakonisht shkollat të mesme. Marinda, ti ishe ajo iniciatorja për ta ri vënë në funksion këtë grup, por nuk të pyeta se a shkruani edhe ju eset të këtila dhe dorëzoni çdo herë? Po, ose thjesht je një far koordinatore dhe do të organizon e menaxhon krejt punën e grupit apo edhe ti dorëzon esetet tuaj, publikon? Po. Do të thotë para se të merja iniciativën për rithemelimin e këtij grupi letrar, fillimisht e shihja vetëm se a jam gati për ta rithemelu, dhe sa jam gati unë në sferën e letërsisë. Nga që në, kur isha në shkollë fillore, nuk i kam kushtuar shumë rëndësi, shumë vetëm kur kishim atë kohë në artimeve shkruaja ndonjë tim. Mirë po, kur hyna në shkollë të mesme, ajo që më nxiti dhe që më frymëzon të vazhdimisht të shkruaja, ishte profesoresha e gjuhës Shqipe, e cila vazhdimisht më frymëzonte dhe më bënte që unë ta di se unë mund të shkruaj. Dhe si që e cekë do të të dhe unë fillim të programit që nëse lexon edhe e përveçon edhe mënyrën do të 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 shkruarit. Vazhdimisht kur lexoja, çdo herë i përveçoja dhe në një farë mënyre i qëndisja edhe më tepër ato fjalë që i shkruaja. Dhe vlerësime që më jepte zakonisht profesoresha e gjuhës Shqipe, njëkohësisht tani edhe mentorja, ishtin ndër vlerësimet më të mira që më jepte, thot edhe unë vazhdimisht merrem me shkrime, por për të publikuar nuk kam publikuar ende shkrimet e mia. E shoh veten që deri diku kam arritur të shkruaj dhe të përvetsohem në këtë sferë, dhe kur përvetsohem vetë në këtë sferë të shkruaj, diti vlerësoj edhe esetet të tjerëve, se nuk është puna vetëm të di të koordinoj grupin letrar, kur nuk e di këtë sferë ashtu si që duhet. Andaj, kur e pash vetën të gatshme, e mora këtë iniciativë që në atë momentin kur e di këtë sferë, mund edhe të ngrisë edhe më shumë. Me qëtate, qëfarë më te përshkruan, qëfarë më te për ese, poezi, ose... Më te përshkruaj ese, më te për do thotë shkruaj ese në lidhje me shoqërin, kritika të shumëta. Ajo qëfarë më te për më frymëzon të shkruaj, është për feminizmin. Do thotë fati i femrës shqiptare si zakonishme, po tani ja që me kalimin e kohës, kjo po ndryshon, dal nga dal eventualisht do të mendojmë që do të ndryshoj edhe më tepër, por si çdo herë do thotë është tema për feminizmin ajo që më frymëzon më tepër të shkruaj. Ke provuar Malinda që për shembull shkrimet e tua të ti dërgosh në ndonjë portal që merret me të këtilla tema dhe pse jo ta shprehësh publikisht mendimin tënd më gjerë? Po, në një media më serioze që me shkrimet e mia zakonisht kam konkuruar për gara, do të të kemi edhe këtë organizatën jo qeveritare Racio, që ne mundëson neve të shprehim, do të ato shkrimet tona. Atje, do të ka qenë në debatin final, kur unë është përbleva me qmimin e parë, do të ka qenë tema për feminizmin. Mirë po, më kanë propozuar që unë të postoja ato në portale, mirë po nuk kam dashur që shkrimet e mija të bënë edhe aqë publike. Fedan, ndo një aktivitet garues do të mund të ketë në kuadrë të grupit, të dorëzohen ese ose poezi dhe të zgjiden? Po, kemi planifiku me bo një aktivitet garues që zakonisht dëshirojmë të mbajtë të ketë një numër më të madh pranishmëve, dëshirojmë të ketë edhe të shkollave të mesme më tepër të jenë të angazhuar këtë sferë të letërsisë, të marrim pjesë për shembull ndonjë garë që do të bëhet për esej,
të shënojmë poezi, ose të përzgjidhen poezit më të mira, të ketë aktivitete garuese vazhdimisht, po jo vetëm duke formulu, do me thonë, se duke organizu këse kësi lloj të aktiviteteve vetëm në kuadër të shkollës tonë. Mendoj që më të rafërsht, po, më e mirë do tjetë të aktivizohen edhe shkollat e tjera. Për shembull, aktivitet ka që në plan të organizohet në kuadër, do me thonë të përgjithet një esej cila do të formulohet në bazë të thënjeve të shkrimtarve të njohur, të publikohen të publikohen një disa lloje të thënieve, të cilat do t'i përzgjedhësh disa prej tyre dhe prej tyre të formosh esej. Ky ka qenë njëri prej mendimeve të mia, të cilën planifikojmë të ardhmen të realizohet. Ke garuar me ndonjë ose ke dorëzuar ndonjë shkrim që mund të zgjidhej joti ndonjë esej poezi, siç ka dorëzuar për shembull Majlinda në Ratio? Ende jo. Ose kur tashmë të keni ndonjë aktivitet garues, ti do të dorëzosh shkrimin tënd? Shpresoj që po deri tani nuk kam dorëzuar ende. Çfarë lloje të shkrimeve më tepër dorëzohen, të cilës gjini letrare apo deri më tani? Po, deri më tani më tepër janë dorëzuar poezi. Poezi do të sferave të ndryshme, disa kanë qenë për shoqërinë, për nënën më shumë, të ndryshme. Gjithashtu edhe esej, mirë po interesimi më shumë ka qenë për poezi, edhe esej të sferave të ndryshme. Do të ajo çfarë më shumë e tangon shoqërinë tonë, janë munduar që nxënësit sa do pak këto probleme t'i zbusin. Nga që më pata lexuar nga ajo që më njoftuat edhe ju, do të keni edhe një botim në kuadër të botim të ndonjë libri në kuadër të këtij grupi. Për çfarë libri bëhet fjalë? Do të thotë pretendojmë që të realizojmë këtë ide që e kemi. Mendojmë që së faktikisht na nevojitet një kohë që të botojmë edhe ndonjë libër, ai libër do të botohet nga shkrimet e nxënësve që do t'i dorëzojnë. Do të bëjmë përzgjedhjen atyre esejve apo poezive ose prozave që vetë nxënësi do t'i shkruaj. Falë profesoreshës apo mentorës tonë që e kemi, e cila është profesionale në këtë drejtim, do të mund që t'i shojmë, t'i shtjellojmë ato çfarë nxënësit i kanë shkruar, të bëjmë përzgjedhjen e tyre dhe pse jo edhe t'i botojmë. Përveç kësaj mund të botojmë edhe drama të ndryshme, gjë që planifikojmë në të ardhmen apo së shpejti të organizojmë edhe ndonjë dramë, ku drama do të përfshi të gjitha ato problematikat që hasen zakonisht në shoqërinë tonë, qoftë në familje apo edhe në shkollë, si zakonisht që ka konflikte të ndryshme që duhet të shpalosen dhe duhet në fund, do të thotë në këtë rast në fund të dramës të ketë një zgjidhje ai konfliktit caktuar. Është një ide mirë se mbi gjithatë do mbetet në arkivin e asaj shkolle dhe nesër do mbetet edhe një kujtim për ju, sepse kur ta marrësh ta lexosh pas një kohë është interesante. Por a keni menduar për shembull për botimin e ndonjë reviste qoftë mujore të atill? Keni menduar? Po, kjo ishte edhe ideja e Fedanit që të botojmë ndonjë revistë. Mirë po, me konsultimin e të gjithë antarëve të grupit letrar, erdhëm në përfundim që tani për revista rinja jonë do të nuk ka shumë interesim, vetëm do të realizojmë nëse ato e bëjmë në kuadër shkollës dhe të shpërëndajmë atë në përshkollë. Mirë po, më shumë propaganda me e madhe tani bëhet në përmjet e rrjeteve sociale. Njerë për njerë do të të ende nuk i kemi marrë ato hapa që të botojmë dë një revist, mirë po do të shojmë, varsisht edhe prej rëthanave do të të, sa do të mundemi të realizojmë këtë ide. Ndërkohë për idejnë e librit, keni menduar për çështjen financiare, se si do të botoni, kush ju qëndronë pas, ose a ju ndihmon shkolla për këtë, për botimin e librit, ose thjesht është hedhur si ide dhe akoma nuk keni filluar me detajet e tila?
E ndërë si dej kjo tema i librit, po zakonisht që shtetë financiar janë ato të cilët më shumë na brengosin, edhe që ka kërkojnë më shumë punë, po ende kjo kam betur si dej dhe në fillim jemi ende, do më thënë është ende fillimi, nuk jemi të gatshëm bendojmë për promovimin e një libri, po me mbledhjen e sejve shpresojmë që do të arrijmë edhe ta jo për një kohë sa më të shkurtë. Marina, ju e keni menduar për shembull edhe me mentorin tuaj se si do ta botoni këtë libër? Po, kemi diskutuar edhe me mentorin. Mendojmë që të zgjedhim do një donator të shohim që do të na financoj, por fillimisht duhet të shohim se shkolla një hera do të mundet të na financoj, nëse jo, atëherë do të shohim do një donator që do të mundet. Mirë po ajo do të ngjelet shqip në vazhdimësi. Për aktivitetet tjera që gjithsesi se ju duhen edhe mjete për të realizuar në të ardhmen, ju pretendoni që të bëni edhe më tepër. Për të gjitha këto aktivitete, a keni menduar se si mund t'i realizoni për nga ana buxhetore? Po, tani jemi mësuar që zakonisht organizojmë aktivitete kështu të thjeshta, që nuk kërkojnë shumë buxhet. Mirë po, kemi, do të kam shprehur një ide që të shkruajmë një propozim projekt dhe atë me atë të aplikojmë në për këto organizatat e mëdha që kanë buxhet të madhë, si në USAID, apo kemi edhe të tjera. Këtë mendojmë, do të thotë që së shpejti ta realizojmë dhe shpresojmë që të kemi sukses. Mendojmë që përmes ky projekt saksisht të mbaj pikat, do të thotë, të një seminari, qoftë një ose dy ditor, do të shohim, do të konsultohemi për këtë. Dhe në seminar do të ketë trajnime, ligjërata të ndryshme në sferën e letërsisë, ku do të mund të kyçen atje nxënës që janë do të aktivistë të grupit letrar dhe të shfrytëzojnë rastin që të shkojnë në një seminar dhe të përfitojnë prej asaj çfarë do të ligjërohet. Fetane, a mendoni që grupi në fakt do të ketë një gjatësi dhe jo të jetë si më herët kur pushoj shumë shpejt se funksionuari, dhe çfar ide e keni ndo një strategji mbi këtë se si të mbani gjallë grupin edhe më tej kur më mos tjeni ju? Po, kjo ndështë ashtë edhe që nga brengus më tepër. Fillim, si që të ka edhe më parë, për ata syene që grupit të mos pushoj se funksionuari me njëherë ashtu si që ka pushuar për 2 vite më parë, ne kemi vendosur që bashkë me Majlin të nduke konsultu, gjithashtu edhe nga mentoria e grupit, që të kyqen sa më shumë vitet e dyta. Po edhe vitet e para që kanë interesim jashtë zakonisht madhë, mos pushojnë interesimi kur të, do më thanë, kur të kalojnë në vitin e dytë. Mendojmë që ato zakonisht, nëse takojemi kështu deri në fund të vitit, ose edhe pas mbarimit të këti viti shkollor, sa më shpesh që takojemi ne, sa më shpesh që shprehim e ndime tona, ne vazhdimisht vetëm se motivohemi dhe vetëm se frimzojemi për të shënuar. Deri sa egziston kjo takim në mes nive, deri sa nuk shkëputemi, do me thënë tërsisht të largomit mos të mbajmë lejdhje të caktuara, ne mendoj që nuk do të ketë pushim kjo grup letrar dhe pse jo të bëhet edhe të ketë edhe një buj më të madhe ku do të formuar do me thënë më shumë shkolla të ketë, të bëhet grup letrar më i madh edhe të mos pushe asë njerës funksionari. Kjo është do me thënë edhe me këtë qëllim e kemi rrithë me lu këtë grup. Malinda, a keni bërë ndo një dhe temi një nism të tilë që të shkoni në përklasa dhe të iftoni në zënësit për të qenë pjesë e këti grupi, apo tash më jam të gjithë të informuar në atë shkollë se ekziston një grup letrar dhe mund të kyqet me vetë dëshirë se cili. Gjithsesi se ju nuk e merni me dhunë nëse shkoni të iftoni, por... Do të të fillimisht, kur e morëm atë lejen që të funksionojmë si grup letrar, me njëra ditë e bëm, do të të lajmërimi në për gjitha klasat, e bëm lajmërimin në gjitha klasa, në gjitha gjeneratat që të kyqen në grupin letrar. Ajo që na befasoj neve ishtë që në atë lajmërim u paraqit që nesër me njëherë fillon në mbledhja e pare grupit letrar dhe t'i dorëzojnë gjitha shkrimet që i kanë nxënësit. Ajo që thash na befasoj ishte që me njëherë të nesërmit diku ishin të 27 antar që erdhen dhe ishin të interesuar në grup letrar.
Vërtet isha e habitur dhe thoja, atë gjithë jeni për grupin letrar që keni ardhur? Dhe vërtet më befasoi. Ishte një interesim mjaft i madh. Dhe ajo që vlen të ceket dhe që duhet falenderuar shumë janë kryesia e shkollës tonë që vazhdimisht na përkrajnë dhe na mbështetin në iniciativa që neve i marim në dobi të nxënësve të shkollës tonë. Në rregull, nga që jemi në fund më të emisionit, jemi në minutat e fundit, unë doja vetë që ju them që të keni sukses, ju uroj në fakt sukses në punën tuaj, sepse me të vërtet jeni me gjitha të reja dhe i keni këto ide, mendoni për të ardhmen, për grupin, për të rinj, që ato të shkruan, dhe ju uroj shumë sukses. Nëse keni ndonjë mesazh për të gjithë gjeneratat e reja, të cilët doni t'i ftoni në grup, mund lirisht t'a shpreni mendimin? Do të thotë, fillimisht përveç nxënësve të shkollës tonë, që i ftoi të jenë pjesë e grupit letrar, gjithashtu ju kisha dhënë mesazh edhe shkollave të tjera që kushdo që e shef veten të gatshme dhe që është i prirë në këtë sferë, le të marrë iniciativën që fillimisht ajo do të ndikon, do të jetë një plus për vete, po ajo çka është e më e rëndësishme është që do të ndikon edhe në dobi, është në dobi të shoqërisë së vet. Besoj që kështu së bashku arrihet çdo gjë që është më e mirë. Gjithsesi, Dan, nëse ke diçka të shtosh? Vetëm se Majlinda i tha të gjitha. Po. Ne edhe pse jemi vetëm në kuadrë të shkollës tonë, atërë në kisha dash gjithashtu që të ketë edhe nxënës të shkollave tjera, edhe ju kisha thënë të gjithë dhe që të merë një laps dhe një flejtë, se gjdo kush i cili e shef flejtën si të zbrast, të kësa thëllot me ndime, le të shprej atë se që kanë djejë në flejtë dhe pa tjetër që flejta nuk do të mbetet e zbrast. Ju uroj sukses edhe njerë. Shkollës në ruar këtu përfundoj me emisionin Relax, ne do të shihemi të hënën që pason, ndërkohë që juve ju uroj një vikend të këndshëm, vazhdoni që ndroni me programin e televizionit Shenja.